Valiza. Geçe geç küçük sen lan gel. Lan ama honca acı. Adama da alay. Hajde për drejtë se kom shtip, a tho, pizza. A shtu më në diqka bërë për drejtë këtë du më dalë, a shtu më bërë. A shka më shku në lakë lakë. Prom kem, po, atë, që shtu e ka kem e vërë marë. Më së kom si u në qarë. Ka qitë, ka lakë. Gjena në ka ti, pa këto gjallë, gjenda. Gjenda e që të dyrë. Pa në po, pa ka mërë zhjithë me thyrë, së të qivet. Thank you.
Galierstraße. Umsteigen zu U6. 5. Straße.
Wir sind am Ziel. Auf Wiedersehen.